Strukturat e policisë në Shkodër kanë referuar disa raste në prokurori, ku ka nisur procedimi penal për shkelje të ndryshme të ligjit. Specialistët për hetimin e krimeve ekonomiko-financiare nisin procedimin penal ndaj shtetasit RS, 59 vjeç, banues në Shkodër, pasi nga veprimet rezultoi se ushtronte aktivitet për çmontimin dhe shitjen e pezëve të automjetit në fshatin Bërdic, pa regjistruar subjektin në organet tatimore. Gjatë kontrollit u sekuestruan 5 automjete të dyshuara të kontrabanduara nga Mbretëria e Bashkuar. Po ashtu, specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor referuan materiale në prokurori për shtetasin HG, 66 vjeç, banues në fshatin Kaç, i cili u kap duke drejtuar motomjetin pa leje drejtimi. Ndërkohë, në Malësi të Madhe, një 69 vjeçare ka kallëzuar se gjatë mbrëmjes së djeshme i është vjedhur një shumë parash në banesën e saj në fshatin Polvar. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rastit dhe identifikimin e autorëve.